kanë mjaftuar vetëm pak minuta rreshje që të ketë përmbytje në disa zona të vendit. Në disa rrugë të qytetit të Durrësit ka patur prezencë të lartë ujë. Pranë stacionit të trenit në lagje numër 5 dhe në shëtitorin Taulantia, uji ka arritur deri në 20 cm, duke e bërë të vështirë qarkullimin e mjeteve dhe të këmbësorve për disa minuta. Probleme ka patur edhe në disa lagje të Lushnjës, si në atë të stacionit të trenit, lagjen nga Fur Muça dhe Eloni Dhamo, të cilat u përmbytën nga rreshjet e pak minutave. Si pasojë prezencës së madhe të ujit, pati trafik dhe radhë të gjatë automjetesh në disa akse rrugore, situatë që u normalizua shumë shpejt. Shkak për situatën u bë bllokimi kanalizimeve të ujrave sipërfaqësore nga mbetjet dhe inertet. Rreshjet shkaktuan përmbytje edhe në qytetin e Lezhës. Përmbytje pati në lagjen Beslidhja, ku kalimi u vështirësua për disa orë. Problem për këtë situatë përsëritur në Lezhë, që nisë që me rreshjet e para të vjeshtës, mbetet mospastrimi kanaleve kulluese. Rreshjet kanë sjellë probleme edhe në rrugën Vlorë-Kanin, në vendin e quajtur Shpella e Fikut në kantierin e ndërtimit të bypassit të Vlorës. Si pasojë shirave ka patur rrëshqitje gurësh, të cilët kanë zënë poshtë drejtuesin e firmës që kryen punimet. 51 vjeçari Lulzim Kajmaku pësoi dëmtime të lehta dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën.